A'udhu billahi min ash rajim bismillahi r rahim alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Filim ish në filim të këti takimi, në falendrojmë Allahum subhanu wa ta'ala, i cili në ka begatu me begatit shumta me bekimet shumëta, nimetet shumta Allah thotë, wa ma bikum min ni'matin, fe Allah, është do begatit që e keni, e keni prej Allahut subhanahu wa taala dhe thot wa asbagha aleikum ni'amahu zahiratan wa batinah Allah është ai i cili ju ka mbulu juve me begati te dukshme dhe te padukshme prej begative më të mëdha vëllazër me cilat na ka begatu Allahu subhanahu wa taala është se na ka bër ithtar të fesë islame Për këtë falenderojmë shumë Allahun subhanahu wa taala pa ashtu se na ka bër pasues te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu vëllazë për begative të mëdha me të cilat e nderon Allahu subhanahu wa taala robën e ti musliman është edhe kur ia ja mundson me arrit muin e Ramazanit. Azër ashtu duhet me ditë sa mirë me kuptu mirë nëse Allahu subhanahu wa taala ta, ta ka zgjat ymrin, ta ka zgjat jetën derisa ke e ke arrit muin e Ramazanit, atë dije se kjo është një begati e madhe që s'mund matet, të matet krahasohet me begatit shumë të tjera. Sepse është një sezon i mirësisë ku besimtarët bëjnë gara, se cili prej tyre po afrohet më shumë te Allahu subhanahu wa taala. Cili prej tyre po arrin kënaqësinë e Allahu subhanahu wa taala edhe lirimin, distancimin nga zjarri i xhehenamit Allah Allahu na. Fazur Allahu subhanahu wa taala krijon çdo doj, Allahu subhanahu wa taala pastaj në mesin e krijesave dallon këtë doj. Allahu thot wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Zoti i krijon çfarë të doj, dhe zgjedh dallon çfarë të doj pe krijesave të tij. Kështu e vrem vëllezër se Allahu subhanahu wa taala ka dallu disa njerëz për disa të tjerëve, siç janë profetë e Allahut, ka dallu disa vende për disa vendeve të tjera, siç janë Mekka, Medina kështu me radhë, ka dallu muj për mujve të tjerë, siç është muji i Ramazanit. Dhe zë ne e falendrojmë Allahun subhanu wa ta'ala I cili në ka uzuv dhe zër drejt mujt Ramazanit duke e na imësu dispozitat e ti Në përmjet të fjalës tij dhe fjalëve të dërguarit të ti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mirëpo vëllazër është një ulzim tjetër më i veçantë i Allahut subhanahu wa taala, që ia ja dhuron robit vetë që edon. e don. Ai është kur Allahu subhanahu wa taala ty tullzon edhe ta mundson që ti me e shfrytëzu vëllazër muin e Ramazanit. Mi u përgjigj urdhrit Allahu subhanahu wa taala, ma jëru kët muj, mufal gjatë ti dhe me shfridzun shdo pun të khajri, shdo pun të mirësis, njërë që kështu me realizu atë që e kërkon Allahu Subhanu wa Ta'ala për i te. Në këtë takim dhe zërët do t'i marim disa pika, disa qashtje të rëndësishme, me cilat fillimisht e porosis dhe kujtoj vetën time, pasaj edhe juve me shpres që Allahu Subhanu wa Ta'ala nësjel do bime to, Dhe Allahu thot wa dhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kujto, kujto do thot për kujtoj besimtarët sepse këshilla që u jepet besimtarëve ajo ja ju sjell dobi pa dyshim. Andaj vëllezër ne lutim Allahun subhanahu wa taala që të na mundsoj arritjen e muajit Ramazanit e lutim Allahun subhanahu wa taala që të na mundsoj të agjerojmë gjatë tij ashtu siç ajo është i kënaqur. Lutim Allahun subhanahu wa taala na ndihmoj që ta përmendim atë, ta falënderojmë atë dhe ta adhurojmë atë subhanahu wa taala ashtu siç ai është i kënaqur dhe ashtu siç është më smiri. Pika e parë dhe zër që desha të ndaj juve lidhur me muajin e Ramazanit është se në muajin e Ramazanit vëllezër në këtë muaj madhështorë, në këtë muaj fisnik i kemi tre shanse të arta, tre shanse madhështore që na i ka dhuruar Allahu subhanahu wa taala cilat se cila prej tyre veç e veç e po edhe gjithat bashk nëse bashkohen bëhen shkak se ty Allahu subhanahu wa taala me ti fal gjunat kre gjunat andaj vëllazër duhet do thot ta nxisim veten duhet ti kuptojm këto gjëra mirë dhe duhet ti praktikojm ato cilat janë këto thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men qama ramadana imanan wahtisaban wa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shikoni vëllazër se cila prej tyre lidhet me një synim, prej synimeve tona më madhështore, cila është ai që ti më të fal Allahu s'ma. Nëse të fal Allahu, çfarë do të thotë kjo? Do të thotë se ti ke fituar xhenetin, edhe e largon nga zjarri i xhenamit. Kjo është kërkesa e gjithë neve. Po thot kush falet namazin e natës taravive gjatë Ramazanit me besim në Allahun subhanahu wa taala, edhe duke shprehur shpërblim të Allahu subhanahu wa taala, i falen gjunahat e kaluara. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan iman, wa ihtisaban, ghufr lahu ma taqaddama min dhanb." Kush e agjeron Ramazanin me iman, besim në Allahun subhanahu wa taala, edhe duke shpresuar shpërblim tek Allahu subhanahu wa taala, i falen gjunahat e kaluara. I tretë, shansi i tretë, hadithi i tretë Thot më në kame, lejlet e lë kadri, imanën, wahtisabën, gufiro ma të kadda me kush falet namaz natë pra gjat natës së qadrit me iman dhe me shpresë në shpërblimin e Allahut i falen gjunahet e kaluara po dozë përderisa për ende do të thotë nuk kemi hyrë muin e ramazanit mirë po jemi në vigjilie të idhë gati se sa kemi hynë du të duhet ta kuptoj mirë vlezër se filimi yn hyrja jo në këtë muj duhet jetë ashtu si, si shkërkohet prej nesh Pse se nëse vlezër fillimi është i sakt. Nëse hyrja jo në këtë muaj është e sakt, atëherë padyshim se komë na hap këto rezultate të shumta. Rezultate të mira, dobishme. Andaj vëllazër, fillojeni këtë muaj të bekuar me bindje ndaj Allahut subhanahu wa taala edhe keni kujdes nga shkujdesja, nga neglizhenca në raport me Allahun subhanahu wa taala. Fazë këto ishin pra tre shanse që i morëm nga këto tre hadithe që nuk i takon vëzër as se si besimtarit nuk ka nuk i ka hije besimtarit që me i ik ato, mu tregu i, i shkujdesëm. Shikone tri shanse ti ka jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe gjitha po ta garantojnë nëse i kryen ashtu siç duhet faljen e Allahut subhanahu wa taala. Nëse ti ikni ana e ki tjetrën, nëse e ki ti ik tjetra e ki tjetrën. Mirë po Allahu na nëse ti kon këto tri a bash atër dije se e ke humbë vetën. Shtë arsuje vëzër, transmitohet në hadithet sakë, se kur Gjibrili a.s. Erdhe të këpëgambere sallallahu alaihi wasallam i tha ati Ragi me anë fumriin edhra ke Ramadhan e ju gëthër leh Qoft i pështruar Që ke ragi me anë fumriin edhra ke Ramadhan Anë fështë huna Arab dhe kanë përdor të adëm dhe hanë kur dikuja kanë E kanë kapë fëtyren Si mja kapë fëtyren dhe mja futë hundën, që kanë dhe Dhe vanë që kërë ka qenë shenë që ka e pështrimit E kështu pëthet Gjibrili a.S. Dhe unë këtë njërë qofti pështrum njeri u, i cili e arrin Ramazanin, mirë po nuk bëhet shkak që Allahu më ja afal gjunat. Kul amin i tha pejgamberit. Shikoni, Xhibrili po i thot Muhamedit sallallahu alaihi thuj amin. Për këtë lutje time, thot feqale an-nabi sallallahu alaihi wasallam amin. Ashtu të o Allah. Andaj, blëzër, fillimisht duhet i kemi synimet objektive të qarta, të kemi parasysh këto, se si të arim faljen e Allahu subhanu wa ta'ala, mënyrë që të jemi pasaj të lumtur në këtë botë, edhe të shpetoj me shpërblimin e madhë të Allahot në botën tjetër. Shkone dhe zër, Ramazani, si që dini, kalon shumë shpejt, qaset e ti kalon shumë shpejt, Ndaj vrejnë vrejmë zërë se në fund ti, kur njerëzit besimtar dalin edhe e falin namazin e bajramin, e vrejmë se është ditë gëzimi dhe Mirë po, për kë është dhe zërë gëzim? Kë gëzim është për atë personi cili e ka kryu këtë muaj ashtu si duhet, është angazhu me adhurimin këtë muaj ashtu si duhet, Pra i gëzohet suksesit që e ghebë Allahu subhanu wa ta'ala, udhëzimit që e ghebë Allahu që më shfridzu këtë muaj vlezer ashtu si kërkohet. E pasaj e shfaq këtë lumëturi këtë gëzim, kur del edhe falës zbashku me njerëzit, me robat, më të bukura që i ka, me të mira e kështu me ratë. Allahu thotë vlezer kul bi fadli Allahi, bi rahmetihi, fe bi dhalike thaljefrahu hua khajrun mimma jegjmeun. Thuaj me mirësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe me mëshirën e Tij, me këto dyja, këtyre dyja velet ju gëzohen, sepse kjo është më e mirë se sa që aja, se, ajo që ata grumbullojnë nga mjetet e kësaj bote, nga pasuria e kësaj bote. Dhe vetë pra shansi i parë që enka që ne, nëse dëshirojmë faljen në e Allahu subhanahu wa taala, me qenë të kujdeshëm ndaj namazit të ravive gjatë Ramazanit. Asësi, asësi mos me leju që me tik namazit të ravive. Kështu si i bën planifikimet vetë. Para si të i pengesë e cila mundet ndoshta me të largu nga namazi të ravive, atëherë mundohu që me evitu, me evitu, me e te i kaluat pengesë. Mos i sakrifiko, do thot, mos i sakrifiko namazin e të ravive, e pastaj të angazhohësh me ndonje qërshje për qërshjeve dunja lakut. Boni planet herët, rënditi planet maherët, mënyrë që tjesh i lirë, bëtë i pa angazhum edhe me fal namazin e taravive ashtu si gjduhet, sepse kan ard hadithe shumë të vëllëzër që na tregojnë për shpërblimin e madh që e ki, thot thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men salla ma al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyam layla kush falet me imamin do të thotë ramazan namazin e taravive derisa të kryjë ai namazin thotë ti shkruhet sikur është fal tër natën shkon do të thonë çfarë shpërblimi i madh prej Allahu subhanahu wa taala Pika dytë vëzër që desha të ndalën pak është se pse agjerojmë ne si musliman? Qëfar është synimi i fesë kur Allahu subhanu wa ta'ala në ka ba vëzër obligim me agjeru neve? A është që limi që ne vetëm me elan vetën të uritur pa buk e pa uj e mu largu për i gjanave me cilat jemi mësu për i gjanave tjetër sa i bote do të ndryshojmë atë rutinën që jemi mësu me to Apo është një sinim vëllazër tjetër hala më i madh padyshim se po. Pra thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ramadana, imanin, ma min "Kush agjëron Ramazanin me besim dhe me shpresën e shpërblimit nga Allahu subhanahu wa taala, i falen gjunahet e Kush agjëron Ramazanin me besim dhe me shpresën në shpërblimin e Allahu subhanahu wa taala, i falen gjunahat e kaluara. Shkon vëllazë nëse dëshirojmë me ditë pse agjërojmë, përgjigjen e kemi në këtë hadith që e dëgjuat më herë. Çfarë vëd pe anson? Shkonë imanən me agjeru i imanen, që do thotë kjo lezër i imanën, me iman, do thotë me besu se Allahu të ka ba obligim me agjeru. Po ashtu me agjeru, duke qen i bindur, edhe duke besu në premtimin Allahu subhanu wa ta'ala, që koma që përbly për këtë agjerim. Po një kosisht i beson se Allahu të ka ba farz agjerimin, se është prej shtyllave të fesë islame, prej simboleve, obligimeve të tij madhështore, andaj i nën shtrohesh vëllazër tërësisht kësaj. Nuk tregon monotoni, nuk tregon hidhrim dhe zemrim ndaj kësaj. Në anën tjetër, po ashtu dhe beson se Allahu patjetër komë shpërblim vëllazër dhe shpërblimi për agjerimin është shumë i madh, është pa hesab. Se në hadith kuçi si, Allahu subhanahu wa taala thotë Çdo bir, çdo fjalë e birit Ademit është për të, e cila shpërblehet deri në 700 fish. Thot shikone, thot Allah illa saum me përjashtim të agjerimit fe innahu li, ai është enkas për mua, sepse në to ka sinqeritet manda e Allah subhanahu ta wa taala. Thot wa ana ajzi bih, dhe vetëm un shpërblej për të. Shikone, Allah po thot un do un e di si shpërblej për to. Ma shpërblim të, të madh. Gjitha këto vëllezër hin tek fjala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam imanan, do të më me, me agjëru me besim se Allahu ta ka bëu obligim. Çfarë do thotë fillozën me bë pa për hatër të Allahut, për hir të Allahut, jo me agjëru se njerëz rrethtej apo agjërojnë. E nëse sa agjëron duke shkeq e të çortojnë kështu jo vëllë. Jo me agjëru se është tradit. Aty ku jeton hajtë se po agjëroj masi është prehi që ashtu krejt po agjërojnë edhe unë po agjëroj. Jo vëllë. Për këtë vepër nuk ka shpërblim te Allahu subhanahu wa taala do të ma aqeru se Allahu ta ka ba obligim aqerimin. Bëjë në nështru Allahu subhanu ta'la ta me e ditë se kjo është tyll e islamit pasile nuk banë hitë. Sa për këtë, shprejhës tjetër dhe zër ihtisaben që bë thotë pëgamberi sëll Allahu Ali vësëllem me aqeru me ihtisab dhe do të ma se duke e ditë se Allahu ka me shpërbluj për atë aqerim edhe duke shpresu pra shpërblujimin Allahu subhanu ta'la. Ta do të ti aqeron si musliman me dëshirë që Allahu me shpër agjeron me zemër të hapun, nuk e pranon, nuk e trajton agjerimin si diçka shumë të që të ka hip tash në bisupe, edhe po të vjen shumëron, edhe e ki zemrën e ngush, du më thanë edhe të kap si loj monotonije, mërzije, jo. Nëse je i til, atër dhije që nuk je duke e gjëru me këta që përshkru në pegamere samë i me shpresë në shpërblimin Allahu Subhanahu Wa Ta'ala. Shkëndëzër nëse e shikojm realitetin ton. Me këtë çfarë themi të muslimanëve, shumë muslimanëve sot e vrem se e kundërshtojnë këtë fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe pse agjerojnë. Pse vëllazër se në moment që e dinë për shembull që nesër është Ramazani, më një herë vrem për tyne që i im rolet fytyra, i ngushtohet zemra, i duket se tash përpara e ka një bar të madh që do t'i vihet me supë. Fillon çka mërzitet apo vren të kaj fjal apo vepra me cila të regon se një farë nuk edhe nuk po i pëlqen që ko me agjeru vlezë Pa të shumë vlëzër që kjo është gabim i madhë. Kjo bjenë ndesh me urda të Allah dhe dhe të pegamberit sëllë Allahu Ali Vesellem, a njeri vlëzër duhet me ditë se Allahu nuk ka nevoj kur gjo për ty. Allahu nuk ka nevoj për agjerimin ton, nuk ka nevoj që ti me elan vetën und edhe pa uj. Etun, Do të më pas frikë Allahu subhanahu wa taala, do të më di se Allahu e di çfarë ti mban në zemër. Nuk mundet kur jom ju më shef Allahu subhanahu wa taala. Edhe këto fjalë që i thu, me anë të cilave tani në mënyrë po tregon si varlloj mos pajtimi apo hidhrimi me ndaj agjerimit, obligimit të agjerimit apo veprimet caktuara që i bën, këto mundën me ta hu vëllazë shpërblimin krejt. Po ashtu e vrem ngjajshmësh vëllazë kur për shembull në fund plotësohet Muj Ramazanit prini së ndite ba 30 e vren se disa njerëz që kjo nuk i pëlqen fare. Andaj do nëse je person i tillë duhet të kesh kujdes sepse nuk pa agjeron me këtë ihtisab që ka thujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shpërsim me shpresë në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Pse vëllazër se sikur ta kishe imanin në rregull, ashtu siç duhet Pa të shumë që s'ka asësi mundësi që për i teje me dalë fjalë cila të se ti e i paknachur me agjerimin e mujtë Ramazanit apo se po vjen i farnyrë çka po vjen mërzi, që tash e ki obligim me agjëru për hir Allahu subhanahu wa taala. Çka e shtyn njeriu me drejt kësaj vllazëri, e shtyn bindja adopt. Bindja adopt në premtimin e Allahut subhanahu wa taala. Bindja adopt në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Dija adopt, bindja adopt dopt në ligje të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pika 3 rejtë, lëzër, ka të bëj me realitetin e agjerimit. Qa është realitetin e agjerimit, lëzër? e morëm pse agjerojmë, tash është ka është kërë realiteti si du tjetë agjerimi jonë dhe dhe. Këta nga shërëm pejgamberi sallallahu alai vësallem në shumë hadithe, që do t'i marim tash ashtë më ratë, thotë pejgamberi sallallahu alai vësallem, asë jamu gjunë, wa hisnun hasinun minën nërë. Agjerimi është mburoj, dhe është të kala for fortes e fortifikuar fort nga zjarë i gjëhnamit. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "As-siyamu junnah." Agjerimi është mburoi ke junnati ahadikum min al-qital. Ashtu si ndori për ju e ka atë mburojën luftë edhe me to mbrohet. Mbrohet nga goditjet e shpatave, mbrohet nga ato majet e shigjetave, cilat mundën të ndëntojnë trupin e ti, pra të barvidhe nëzërë se kështu po të ka agjerimi nga qka nga zjarë i gjehnemit, elhamdullat. Shpërblimi madhë, vlerë madhë e agjerimit. Pa vëzër, djetarët kanë thanë se agjerimi pëtruj ka nga zjarë i gjehnemit, e pashtu, në bastë hadithëve nëse i marim i vështroj me kujdes, të ruun agjerimi vëzër nga gjdo gjë e cilat shpin drejt zjarë i të gjehnemit. Mirë po, kjo agjerim vëzër shikone si e shfar shemblu i të mreku lushu me kamarë pejgamberi sallallahu aniv e po thotë është sikur mburoja. buroja. Në adim vëzër se mburoja buroja nëse është ashtu si gjduhet në bronë mirë. mirë, po nëse në ka vrima, nuk është e dendur aq sa duhet, pa padyshim se mund është mulëndu pastaj. Kështu është edhe me agjerimin. Pra po donë na tregu pejgamberi sa selam që nëse agjerimin ti ton ti e dëmton e dëmton atëherë nuk ka më të mbrojt ashtu siç duhet nga zjarri i xhehenemit. Për shkak të mangësisë që e kanë ato. Pra, për mes ti nuk mundesh me arrit ato synimet edhe gjumët e tim adhështore që realisht feja i kërkon për që me realizu ato. Po pra, zërë a gjerimi pra, për nga zjarë i gjahenemit, elhamdulillah. Po ashtu po mbroj ka nga çdo shkak i cili çon drejt zjarrit të xhehenemit. Cilat janë shkaqet që çojnë drejt zjarrit e xhehenemit? Për gjithësi vëllezër themi çka gjunahet. Gjunahet. Epshet. Epshet e ndaluam. Shkon vëllezër agjërimi çka është imsak, don ti mu përmbajt. Mu përmbajt don thonë me vendosmëri nga epshet e kësaj bote dhe na e dim që epshet janë tilla që e kanë rrethuar zjarrin e xhehenemit thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam huffatil jannatu bil makarih jannati është i rrethuar me gjana që njëri nuk i nuk i pëlqejnë fort shumë sahabë do thot me marr abdes me la trupin nëse je junub me shkon në xhami kur është ftoft kur është vap me adhuru Allahun do von gjana që nuk ja kanë afër shpirtit edhe nervsit njerit megjithatë jannati që ka i rrethuar me gjana të tilla në tjetër thot wa huffatil naru bil shahawat do sa ziarri rrethuar me epshe Allahun Allah vëllazë nëse je i tillë që e frenon veten nga epshet e kësaj bote, dije se kjo me lejen e Allahut ka kanë buroj për ty në ditën e kiametit nga zjarri i xhehenemit. Pikrisht për këtë arsye vëllezër, pra e som, agjerimi është xhunne, pra është mburoj. Shkon dozë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na sharon realitetin e agjerimit, edhe po na tregon se si na më e rujt agjerimin ton, në mënyrë që kjo mburoj me kanë e plot ashtu siç duhet nga zjarri i xhehenemit, thot fa idha kana yawm sawmi ahadikum fela yarfuth wala yaskhat Kur jeni duke agjeru, thot mos folni, mos bëni rëfëth, ta është do të marim është i rëfëth, wala jes khat, mos u zemrani, mos u hidrani, mos bërtitni. Thot fe in sabbehu ahadun au qatelahu, un katelehu, felje kull inni mruun saim. Nëse dikush të ofendon të shan, apo të lëndon, thuaj këtheja inni mruun saim. Un jam të agjeru shumë. jam duke agjeru. Nuk të akthej do thot qka me të njojtë. Çka është kjo rrëfët vëllazër që po na cenoj ka, po na e gris ka agjerimin ton, djetarët kanë thajnë vlezër janë fjallët e ulta, fjallët pista, fjallët ndyta, shamjet, ofendimit. Po është u këtu, va në kontakt e intim, dhe gjera që i pareprin kontaktit intim, edhe që realisht, nëse shikojmë do në, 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 aspektin e jurisprudensës, fikhut, gjana që i pareprin kontaktit një tim, si puthja, gjana tila, atleta, do në këto lejohën, mirë po me kusht, me kusht që njeriu ju më kani sigurt në veten e vet se nuk e çojnë drejt as drejt prishjes e haxherimit nëpër kontaktet intime. First of all, të ky arraf th hyn mallkimi me një anë tjetër kur njëri ja e mallkon tjetrin. Po ashtu hyn çdo fjalë e kodlëzit. Hyn rana. Fjalët e kodha rana me çdo form apo pamje të saj. Do pamë parashikish a e çat njëri me gojën e tij apo e vepron me gjymtyrët e tij. Po ashtu vëllezër këtu hyn edhe kur njëri prezanton shkon në për mezhliset kota, aty ku i bëhet gjuna Allahu subhanahu wa taala. Çfarë do lloj form? Për të arsyet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po në disa transmetime ti ka thënë as-siyamu junnah, agjërimi është mburoj, fala yarfuth wala yajhal. Andaj njëri të ketë kujdes domethënë nga xhana ti na tilla tul, tulta edhe wala yajhal. Shikon këtu na ka pruni në shembull shtesë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wala yajhal. Çka është jehl, do thot mos bën njëri agjërushëm veprimet e injorantëve që nuk i kanë hije muslimanit. E këtu dietar dhe këtë xehël kanë futur shembuj të shumtë. Po është lëndimi i tjetrit, armiqësia ndaj tjetrit, ofendimi, po ashtu është ngritja e azanit, kur njëri bërtet pa kontroll. Allahu thon Kur'an se duke t'i treguar për Luqmanin Alisam që i ka thënë djalit vet inna ankara al-aswati la sawtu al-hamir. Wagdud min sawtik, ulazan ka thënë se zani ma i keqër zëri gomari të lonë. Po ashtu vëdhe dhe kjo e përshin edhe mendjelecin. Mendjelecin, pra në të sielit e ulta, po ashtu si shtam armicin dhe tjerve, lëndimin dhe tjerve, pa marë parasysh formës në cilën është. Ta është dhe zërë me hapje e këtyre rjetëve sociale, me hapje e internetit, ty në telefonave të menqër, pa të shumë që janë lehtësu një farnyre rrugë që njeri më ranë gjitha këto gjana për cilave në ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E vren se njeri do të thotë shkruan këto rrjete sociale çfarë don, e ofendon këtë në don, e përçesh këtë don, e cenon derën e kujt don. Kryesoria, rran domon për hap rana gënjeshtra, kryesoria është që ai më shkruu diçka. Që më tregu se ai ai ekziston në jetën e kësaj bote. Sikur thotë ja ku jam, un po ekzistoj dhe shkruan. Do thotë është person i cili nuk ka dijet të bollshme fetare është person i ullë të cili nuk ka vlera Nuk ka çka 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 ju ofron njerëzve. Andaj si me e tërheq vëmendjen e tjerëve vë drejt vetes, duke bërë shkrimë të tilla, Allahu na ruaj. Do nuk i turprohet Allahu, nuk i frigohet Allahu e pa ashtu as njerëzve. Mirë po, duhet me ditë vëzër se Allahu, si shtot në Kur'an, ma jel min qawlin illa ledejhi raqibun atid, të gjdo fjalë që e qetë njerin nga goja vetë, e ka një shkruajtës e engjelin e gatshëm që e shkruun me njëherë. Do thot çapo të më thonë këta Allah që kimë dhën llogari për çdo fjalë që e çet prej gojës tonë. Mir po do të pejgamberi sa po ashtu kur ia xherushun mos u hidhra, mos u zemro, këtu futen vëllezër polemikat armiqësit me me njerëzve, po ashtu tham ngritja e zanit. Na dim vëllezër se njerëri kur ajeron, disa njerëz ka ju hub sabri Allahu na ruaj. Në vend që më kanë kundërta, përderisa ajerimi pra është ka vëllezër muj i sabrit, aty na ju hub sabri krejt, ju prishet morali kret, bahen ma keq se sa që i kanë qenë do thot para Ramazanit Allahonë. Pse? Se tash ky është shkput prej disa gjanave me të cilat është mësuar në rutinën e tij, siç është ushqimi, pija, ju ka prish ndoshta pak xhumi, ja ka prish vetit pak xhumit, xhumin. <coughs> Andaj vrem se zemrohet për çfarë do lloj shkaku qoftë edhe ul. E ngrit zanin vërtet. Diçka mos më shku kështu për vije, ashtu si shkaj çef, Me njëherë dhe më thanë e vremë se nuk e ka frikë Allahu Subhanahu wa ta'ala, e liran gjuhën e ti, e ngrit zanën e ti, hynë në polemika, debate, armitsi me njerëzit, edhe fletë fjalë jotë mira, të ullëta, që është të quditë është kurenin se si një fjalë e tilë mundet me dalë nga njeri që është agjerushën më Ma në është me dalë edhe prej ti që, është që nuk është agjerushën mirë, po në dhe që anë ti që është agjerushën më shumë marrë me folë fjalë tim. E na vëzër duhet ditë se maturia, durimi nuk shfaqet kur njerit i shkojnë, do të gjitha çështjet e tij në rregull dhe që themi ne i kanë vi, ku njerzit sillen me to mirë, nuk i aprishin jo. Edhe ai do thonë ja u kthen me buzqeshje, me sjellje të mirë, kjo nuk do të thotë se ai njeriu është i butë, është do thonë i matur jo. Ku shfaqet vëllazër kjo maturia jote, Pjekuria jote kur ti dikush e nxit reagimin ton edhe nxit që ti mu hidhru edhe mu zemru. Ktu shfaqet vëllazër. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam leysa shadidu bi sur'a. Nuk është i fort, ai person i cili rrokët kështu trup me trup edhe im, i rzon njerëzin tok, thot walakin ash-shadidu yamliku nafsuhu 'inda al I fort, ka thon për një mend është ai i cili e zotron veten e vet gjatë hidhrimit. E kanë kontroll veten e vet gjatë hidhrimit. Sa vëllazë nëse e shikojmë realitetin tonë, Allahu na rrot. Allahu na përmirësoj gjithë vetëm e vrem se diçka mos më shkuar ashtu siç duhet, me një herë njëri e hjek maskën e vet, edhe fol vërtet fol fjalë këshia, edhe e shfaq atë mendjelesinë e tij, edhe atë ahmakinë e tij, Allahu na ruaj. Pasoi të dhëzë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men lam yada' qawl zuri wal jahl wal 'amala bih, fa laysa lillahi hajatun bi an yada' ta'amahu wa sharabahu." Kush nuk e lën këtë thënjet e zur, që do ta marrë më vonë çka është e zur, wal jahl, injorancën, padrejtin, armiqsin ndaj tjerëve lëndimin, wal amal bih sipas këtyre dyave thot feleis elillahi hajatun bi an yadha ta'amahu wa sharaba la tadhi person se allah nuk ka fare nevoj se ky do thot me elan veten pa buk dhe pa ujë. pra do kjo thotë ky zur fjalt e zur fjalt e kota hyn si tham çdo gjë e kot këtu hyn rana gënjeshtra dëshmia e rreme hyn gibeti për gojimin allahun aru hyn akuza nda njerëzit, talja me njerëzit për qërësja njerëzit të senimi nderit, të folurit për nderin e tjerve, karakterin e tjerve po është tu me folurit dhe dhe për Allahun pa dije. el gjëhël me vepru me injoranz dhe dhe si me kanë dhe me thanë edhe pse i thu vetit musliman, a gjërushëm bën veprime të injorandve që janë largë muslimane dhe dëvotëshëm që e kanë frikë Allahun subhanahu dhe ta'ala Po shtu vëllazër, kjo në kohën tonë çka ka ulur zor edhe el jehel shfaqet shumë manifestohet shumë edhe veprimi sipas tyre në gjëra që na rrethojnë vetë, si thamë rrjetet sociale Allahu nuru, programet e ulta televizive kur ti ulesh para tyre me on me orë të tëra edhe e hum kohën duke shikuar gjëra haram, duke dëgjuar gjëra haram. Gjithë ato vetë janë gjëra të kota, gjëra ulta për cilave na ka ndaluar feja islame dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe gjitha këto ta mbangsojnë agjerimin Allahu na rrit. Po ashtu thotë Lëzër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men lam yad'il khana wal kadhib, fala hajata lillahi an yad'a ta'amahu wa sharab." Kush nuk nuk i braktis këto fjalë të ulta, fjalë e dyta edhe rënën, Allahu nuk ka nevojë që ai ta braktisë ushqimin edhe pijen e tij. Pra rana vëllazër, rana me fjalë, rana bëhet edhe me shkrimit, pastaj e poston në platformat e rrjeteve sociale e përhap edhe e merr dhënë e përhapet në katër anë të botës me një klikim të vetëm. Po ashtu vëllezër të kërka duhet të kemi kujdes, siç e përmendni dietarët, futet edhe kur njerëri poston diçka në ai shkrim apo çfarë do të thotë, edhe nuk e ka verifikuar ashtu siç duhet, edhe më një herë nxiton edhe e përhap. Nëse i thu vërtetona këtë se ti e ke përhap, nuk mundet vëzër se nuk ka kur farçka argument. Ata vëllezër duhet të kemi kujdes. Kjo vëllëzë që nga, nga të regojnë gjitha këto hadithe, që përna i të regojnë, të përna i ka fanë pegamberi sallallahu alihi vësallem, si shta këto të ndërlidhe vëllëzë me realitetin e agjerimit. Pse agjerojmë ne, cilë është realiteti e agjerimit tonë, para nuk është vëllëzë realiteti që na vetëm me elan vetën untë edhe pa ujë. Nuk është këtë qëllimi vëllëzë, nuk e donë këta Allahu prej neve subhanu vë tala. Ta Për kundë ka kuptime halama madhështore. Kjo uria është si mjet, e është vetëm si mjetë e cila dërgon të ato kuptimet madhështore e që është pastrimi i shpirtit, gdhendja e moraleve edhe e shpirtit, kur ti e, e, mposht edhe e thyn e pëshin ton, kur ti në do të thonë nuk i dorzosh ati shpirtit që të urdhron për keqë, mirë po ai e shtin që aje dhe të tyron, aje me të bin ty. Shtu dhe zërë pra kur të agjeron këtë form, cila është dobi aksaj, ti ki mumësu më me këto gjana gradualisht, edhe ki me kanë i tillë që i përgjigjesh më lehtë edhe më shpejt Allahu subhanahu wa taala. I zbaton më lehtë urdhrat e Allahut edhe urdhat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu vëllazër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Laysa as-siyamu min al-akli wash-shurb." Shkon çfarë hadithin më dashur. Thot nuk është agjerimi që ti mundal vesh nga ushqimi dhe pija. Inna as-siyamu min al-laghwi war-rafath. Mund largu do thotë, agjerimi në fillim është kur të largosh ti nga gjitha gjërat, cilat bon çka në to ka gjërat kota, ka rana, ka gjanat ulta. Thot fa insa baka ahadun au jahila au jahila jahila alek, nëse dikush të shan apo të ofendon apo të lëndon, tregohet armiqsor ndaj te, fa kul inni saimun, inni saim. Thuaj dy herë un jam agjërushëm, un jam agjërushëm. <coughs> Shkëmbëllëdhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na tregon se sa me një hadith tjetër sa rrezikshme është kur njëri e dëmton agjerimin e vet. Thot rubba saimin leysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Thot ndodh që ka agjerus i cili nuk përfiton kurrë nga agjerimi i ti tij përveç uris edhe etjes kuptohet. Pse vëllazër Allah na rujt se nuk ka shpërblim në agjerim. Do na e kryen si obligim, mirë po nuk ka ku kufash shpërblimi për shkak të gjunaheve shumë të çka i bën gjatë agjerimit. Do thot agjerimi i ti tij nuk është i tillë që ka lënë gjurm vëllezër në, në edukatën e tij, në tërbiën e tij, në moralin e tij, nuk ja ka pastruar shpirtin. Po ashtu thot pejgamberi sa në pjesën e dytë të hadithit, "Wa rubba qa'imin laysa lahu min, min qiyamihi illa as-sahr." Do ndodh që ka njerëz që falet gjatë gjithë netëve të Ramazanit, mirë po nuk arrin kur gjë tjetër veç se pa xumsis. Veç e lodh veten Allahu na rrot. Pse vëllezër, pse ky dënim kaq i rënd për ta Disa dietar kan thënë ka mundsi se kta e bën sa për sy e faqe Allahu na ruaj. Apo vetëm falet ashtu pa pranë të zemrës, pa koncentrim. Ne na dim vëllazër siç kanë hadithe se ti shpërblehesh për namazin që e bën aq sa e ke mendjen e pranishme atë namaz. Sa i për ulu namaz, sa i ki zemrën të koncentru me të pranishme, mendjen. Qëta dhe zërdojnë me shfridzu Ramazanin, për deri sa agjerojmë, mumësu që me paksu ushqimin edhe pijen. Se pa dyshim që prej gjanave më të rëndësishme vëllëzë që e nëziti njeri unë që me kanë i për ullur namaz, është kur ajë dhe më dhanë e pakson ushqimin edhe pjenë. Sepse në ngopja vëllëzër e tepërt, ushqimi i tepërt, jënë prej gjanave më të mlajak, apo me thanë kryesore që të, të largojnë atë koncentrimin brenda namazit, apo meditimin, reflektimin se qëfar shë duke ledzu në imami brenda namazit. Jo vëtëm namaz, mirë po në gjitha që ka adhurimet tona. Shë vëllëzë E kemi imamin për para edhe a i lezon pjesë ndryshme nga Kurani, e krynë namazin, jevim selam, edhe nuk e dim do shtë se qfar ka lezu, do më qfar sura, po qfar ajeti i ka lezu imamin gjatë namazin. Pse se nuk i kemi pas zemrat edhe mendje tonat pranishme në namaz. Zemra është e smu do më do në qka me defekte. Pa zime e ta agjerimi është adhorim madhështor edhe është test, është provim për ty. Shtu du të me kuptu është adhurim, do të thotë ky adhurim madhështor, agjërimi këtij muaji madhështor është test për ty se sa ti do të thon po arrin që më shkput për këtyn e xhanave të ndalume, me të cilat je mësu, po jo vetë mirë po edhe atyre që i ki halal. Unë shikon e ki halal me hanger me pi, kontaktin intim me kështumë, mirë po ndalohen në mënyrë testimi do të thon. Që më mësu vëllazër me xhana të tilla, që të ardhmën me kanë njerëj që ndrushëm dhe stabil në fenë Allahu subhanahu wa taala. Në edhim se dëgjimi i kato e pëshet e veta, shikimi i kato e pëshet e veta, gjuha, është shumë rëzikshme i kato e pëshet e veta, ndoshta për i gjërave që mas shumë ti i pëlqen gjuhës, mas shumë se sa uji edhe buka është kur i përgojën tjerë, kur i mërë në përgojë tjerë, shpif edhe do më merët me thashe thame gjana tila ult, të ulta. Duhet me kuptu këtë gjana mirë se nuk është në regull që ti, thonë me agjeru, me elan vetën undë, nga ushime dhe pia, me elan vetën etën, dërsa një në anën tjetër, me veshtë tonë, dëgjonë haram, me syrin ton shikon haram, me gjuhën tane, bën gibet, që është pri gjunahëve të mlaja, Allah unë arruj, më në kështu e dëmton tonë agjerimin tonë edhe nuk përfiton nga agjerimi ytë. Pra nuk është regullë vëzër nuk i kahi muslimanit që gjatë ditës mu përmbajt nga ushimi pia, nërsa posa ta prish iftarin Allahun arrujt. Me njëherë mi u këthy, më në aty në gjunahëve edhe epsheve që a i ka ba. Apo me agjeru edhe agjerime mësë me kanë penges për ty që ti më nga moralet e ulta, nga nervoza, nga mbritma, nga ngritja zanit, nga humbja kontrolit, Allah unë arru. Nuk është vlezër këtë qëllimi pëse ne agjerojmë. Andaj vëzër për me arritë gjitha këto, dhe më thanë, qësh me agjeru, syri ytë, veshë ytë, gjuha jote, Na duhet me luftu vlezër veten shumë, me mundu veten shumë, me ba durim të madh, ashtu të më thonë që është duron të gjatë ditës, mos me hangre, mos me pi, edhe pse, në më thonë, ki nevojt madhe, po ashtu duhet me luftu vetën, edhe me mundu vetën, që me agjeru syri ytë, veshë ytë, edhe gjuha jote. A ne vëzër na, duhet me pas, me pas ato synimet, objektive tona qarta në filim të mujit, qka po donë ti me kita agjerimin që tash e kemi për parat mujt Ramazanit? Mo, apo dëshiron të që vesh hajt të gjeroj ashtu sa të laj një obligim me cilin e ka ngarku Allahu Subhanu wa ta'ala, edhe për gjana tjera nuk të intereson fort shpërblimi Allahu Subhanu wa ta'ala, do thot të, të, të gjeroj me një agjerim, ban që nuk kam nevoj ma me kompenzu, e di që e kum kry në obligim vetëm kaz, mirë po jo me jarit ato granët e larta edhe pasrimin e shpirtin. Pa të shumë dhezër që nuk është kjo qëllimi i fez dhezër, na ka ba obligim agjerimin. Në agjerimi vlezër është edukim. Është edukim i shpirtit. Edhe diçka shumë më e nalt se sa kjo që e përmend, do të thonë që njeriu më elan lan veten pa bukë edhe pa ujë. Andaj vëllazër duhet më kuptoj këto gjë mirë, me ditë se çfarë veprojmë, çfarë po lajm pa vepruar, edhe me i caktu ato me i bë planet vëllazër çysh tani, objektivat tona, synimet tona, përderisa ende nuk jemi futur muin e Ramazanit që dhe se, se si që thamë, Ramazani është shkollë praktike, shkollë praktike e cila ty të edukon, të edukon shpirtin, të edukon zemrën të mursh zemrën me iman, të mursh zemrën me dëvëshmeri, frikë për Allah Subhanahu wa Taq të, të mursh zemrën me moral të mirë bashkë njeri që kam me vlerat mlaja, të lirohet dora jep sadak, indihmon tjert bashkë individ produktiv në shëshrin ku jeton bashkë ndjenë me ata që skan edukohësh e din se jenë bëkshyre në Allahu subhanu wa ta'ala, i ki ma lehtë pas mi u këthy Allahu subhanu wa ta'ala me punë të mira, me lezu Kur'an, me shkun gjami ma herët, mu mundu me kanë safin e parë, me arrit të këbirin filistar, me shpështu namazet në na file, lezimin e Kur'anit, dhikret e kështu më ratë. Gjitha këto vëzër janë drita, janë udhzime që i përmban Muj Ramazanit me cila ti e arrin për sosmerin edhe pastrimin e shpirtit Edhe arrin gradat lartat e Allahu Subhanu Vëtale Shkon dhe Shikone mishirin e Allahu subhanahu wa taala, shikone mirësinë e Allahut ndaj nesh, se s'i na e ka bë obligim për çdo jetë me agjëruni i muj. Pse them kështu? Sepse shikone vëllazër gjatë tërë vitit, njeriu mashtrohet, edhe del prej binarve, del prej kontrollave. Edhe i hum kontrolla edhe në jetën e vet. E si domos, në raport me Allahun subhanahu wa taala, tonë kaplohet nga shkujdesja, pse se varapon pas epsheve në jetë vrapon çka pas gjërave të jetës së kësaj bote. Lloj lloj gjëra. Pasaj vjen ky muaj elhamdulillah. Qi me të kthyn atë natyrshmërinë në cilën ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Me të kthyn ata binart, në cilët ti duhet me ecë. Me ta korrigju mënyrën e ecjes tonë drejt Allahu subhanahu wa taala dhe pastaj kështu ti bash stabile dhe i qëndrushëm në e Allahu subhanahu wa taala. Nalësh edhe i thret mendjes. Çelën sytë e zemrës, edhe bash njëri vigilant pasi që ka qenë person që ka i shkujdesur fillon mendon më shumë edhe për gjana që të presin pas vdekjes edhe në ahiret kështu gjallërohet zemra e pasaj që ka të regosh i bindu ndë Allahu subhanu wa ta'ala edhe të nga haramet edhe gjana që nuk i kanë hije muslimanit që ta vëzër na evrem se zili prej nërë se si zemra tona në gjallën gjatë mujtë Ramazanit edhe si se cilit i shtohet dëshira për me ba diçka ma mirë që nuk ka ba për para. Andaj vëzër, duhet këto kuptime ti rrisim zemrat tona, ti mbushim do të thonë me, me iman, njërë që ta arrim këtë dëvëshmëri edhe frikë prej Allah subhanahu wa ta'ala. Vëzër, mundë me thonë se këtë mujë i Ramazanit është sikur spital. Sikur spital ku njeri i smutë shkonë më shëru. Në edhim se në spital njerë ka dhe më thonë e, ka institucionën ndryshme është dhe më thonë a i kandi ku shërun, ndryshme Nuk është në të thonë spital shoj i përgjithshëm vetëm për një smunë jo. Kështu është edhe Ramazani. Si spital. Po se secili i smur e gjën ilaçin aty. Dikush e ka ilaçin çka të koprasis, e gjën aty. E gjën se duhet me ka në Ramazan, do të thonë, dikush e ka smunin e koprasis, e gjën ilaçin për to ku në Ramazan. Se gjatë Ramazanit jemi nxitur çka vëllazër me liruç ka dorë, mu tregu bujar, solidar, Po ashtu dikush e ka problem ushqimin, ngopjen e tepërt, dhanin pas ushqimit, edhe aty e gjen ilaç. Dikush e ka zemrën nga flet, në shkujdesje, edhe në Ramazan ka ilaç edhe për këtë. Dikush rënkon edhe ankohet nga ngurtësia e zemrës që ja kanë kaplu gjinohet, vjen Ramazani edhe ta pastron dhe zemrën, ta hekat në ryshku nga zemrë. Po shtu dhe në anën tjetër e vremë, se si Allahu Subhanu wa Ta'ala e ka bo që Ramazani me kanë që kanë stinë ndryshme, Ndyrë që mos mi përshtatë se cili dëmohën si pas aty në teka dhe të veta. sepse me vetë njerëzit këshin pas dëshirë që Ramazan me kanë gjithmonë mund mirë po jo. Shkone se si dëmohën Allahu me urcine tje ka vendosë her në verë, her në dimër, her në vjeshtë, e kështu më radhë, her në pram verë. Ndyrë që mu më mësu vlezër mu më kalit shpirtat, mendit edhe trupat tonë. Andaj vlezër, kur ne agjerojmë ashtu si që ka lisu Allahu Subhanahu Wa Ta'ala, Ashtu si dëshiron për Allahu subhanahu wa taala, e arrim një dobi të jetë madhështore, a është që na që lirohemi nga vese të këshia. Nga këto vese e cilat lëzën a kanë zaptu edhe nuk po në lajnë që me ikë prej tyre. Rëzër pra kur ti agjeron, kjo t po të liroj ka nga robria nda i dikuj tjetë përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga robria nda i shëjtanit, nga i veseve të këshia cilat e kanë robru tërsisht njerin edhe nuk e lanë mi u bindë, mi u nënshtru subhanahu wa ta'ala. Pra Ramazani shikone ti kthen ato gjana që ti kanë rrëmby epshet edhe shejtani. Ti kthen edhe një herë. Edhe bon që ti me pas në nshtrim ndaj kujt vesh ndaj Allahu subhanahu wa taala. Gjitha këto vëllazër kuptime madhështore i përmbledh fjala Allahu subhanahu wa taala ku thot ja ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal min qablikum la'allakum tattaqun. O besimtarë, ju është bërë obligim agjerimi muajit Ramazan. Ashtu siç ishte obligim edhe atyre që ishin para jush, pse la'allakum tattaqun. Që të bëheni devotshëm. Që të, të, të ruheni nga gjëna. Çka është gjithë kreet to që apo mandom deri me tani i përfshin vëllazë çto dy fjalë sa bukur na ka bashkuar Allahu thot la'allakum tattaqun. Në mënyrë që të bëheni njerëz, ashtu siç duhet kry të kryeni obligimet e Allahut edhe të largoheni prej harameve. Ta keni frikë Allahun subhanahu wa taala. Andaj vetë këto kuptime madhështore duhet i kemi parasysh çysh në fillim të muajit. A po e arrim ne që takua devotshmërin me agjërimin ton apo jo? A kemi arrit në atë gradë që me eduku vetën, me arrit që të të takua apo jo? Nëse jo, atër dhe zërë duhet të i thrasim mendjes, duhet të i korrigjojmë selje tona, raportet tona me Allahun subhanu vëtale, duhet edhe një herë të i bajmë logaritë, Se diçka nuk është në rregull, po. A do të thotë do të ndalim ta llogarisim veten si thotë Omeri hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Llogarit në veten para se të vjen dita kur do të merren llogari prej Allahut. Wazinuha qabla an tuzanu. Pëshojini veten tani sa jeni në dunja para se të vjen koha kur do të pëshohesh te Allahu subhanahu wa taala. Esse njeriu vëllazër e din gjendjen e vet. Ti më smirte anjë veten ton. Ti e din ku i ki ato defektet e tua, realitetin ton vezvese që ti cujt shëjtanin mendjen tane në zemrën tane. Allah u thot beli insanu ala nefsi hi basire. Njeri edhin mas mirë të në vanë gjendjen e vetë. Pika 4 dhe zër, është cila është gjendja jo në gjatë Ramazanit dhe zërë. Në thamë dhe zër, që Ramazani është sezon madhështor, shumë i rëndësishëm. Thotë Allah subhanu wa ta'ala, Shehru Ramadana ledhi unzile fihi l'Quran, muaj Ramazani të shtajnë cilin ka zbritur Kur'ani, edhe quhet mui i Kur'anit, do të angazhoj me lexim të Kur'anit, angazhoj me magjërim, me namaz natë, me bamirësi, me sadak, me mirësi të ndryshme, devotshmëri e kështu me radhë. Mirë po, cilë është vëzë realiteti jonë si musliman në Ramazan? E vrejmë se është tërësisht tjetër Allahun në Me përjaçtim të atyre që i kam shiru Allah në subhanu të. E vrejmë se mbushën të Vrem njerëz që shohin kohë kot në përtrexhe, duke bërë sa andaj e sa këndej. Vrem reklama ndryshme të ushqimeve, ndryshme lirime të çmimeve, zbritje çmimeve, të ushqimeve, të mobiljeve, të anëve. Çka është ndërlidhja Ramazanit me gjitha këto? Nuk ka kur far lidhje vetë. Ramazani, si që tam, është lisu për kunder të në këtyre. Po në që ti me hangër ma pak, që me ka një angazhum dhe adhurimit ndaj Allahu subhan me adhurim ndaj Allahu subhanu ve teala mos me pas kohë do të thonë me hub kot në portregje e kështu me radh vren sheh musliman se si do të thonë bëhen gati edhe dalin marrin ushim thuti se në shtëpi aty në do të thonë nuk ka fare ushim Në dhe vëzër duhet kemi kujdes e ta adim se cili është do thotë ai realiteti i sistemit i agjerimit e këta kush e din vëllazër e din ata njerëz që ju ka hap sukses Allahu subhanahu wa taala cilët angazhohen me lezim të Kur'anit me gjana dobishme cilat i ngritin te Allahu subhanahu wa taala shohim shumë njerëz vëllazër me këçarë të themi se edhe pse muji Ramazani është muji angazhimit ata nuk e shtojnë fare adhurimin gjatë këtij muji Pra dhe dhe vrejmë se, to nuk kanë e farë dalimi mes ditëve të Ramazanit të këta njerëz edhe ditëve të tjera të vitit. Nuk kanë ai dallim, nuk e dallojnë me diçka po. Ndoshta Allahu na ruaj. Gjendja e disa ve bëhet hala më e keqe se sa para Ramazanit. Pse? Se vrejmë që rrinë nathën qutë në gjanat kota, duke shiku programe televizime tulta e harame ndryshme, ndërsa gjatë ditës të flajnë, edhe ndodhë që ndështë a ju ikun edhe namazet obligative Allah në rrënë. Pra vend që me ushtu, në vend që me ushtu vigilence, Pa gjallëria e zemrës, edhe angazhimi si në adhurim me këtyre ju shtohet krejtësisht e kundër edhe ku bash muin e Ramazanit të Do të thonë kaplohen nga shkujdesja e madhe. E ne vëllezër në dersën e kaluar e morëm se si ka qenë gjendja e se selefëve, brezave të parë të Islamit gjatë muajit Ramazanit se si po sa shumë kanë lexu Kur'an, mos të i përsëritim ato edhe një herë. Mëftohem me më një fjalë të një dietari të madh Imam Muhammad ibn Shihab az-Zuhri rahimahullah, që kanë qenë prej dietarëve që kanë tubu sunetin hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Kur ka hyrë Ramazani ka thënë inna ma huwa tilawatu quran wa it'amu taam Ky është muaj që mu angazhu me lezim Kur'anit edhe me ushtru njerëzve ushqim, do të thonë me të varfrit. Edhe i kanë ndërprerë lezhata çaj ka pas, edhe është angazhu vetëm me lezim të Kur'anit, edhe kështu do thotë e ka mbush kohën e tij me bindje ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Po pra vëzer njerëzit dallojnë vëzer. Njerëzit dallojnë kanë grada e grada nivele ndryshme sin këtë botë edhe po ashtu te Allahu subhanahu wa taala. Andaj gjëja më e mirë në sinë të mundesh të angazhu gjatë muajit Ramazanit është që me lezu vetë sa më shumë Kur'an, me lezu Kur'an me meditim, me reflektim. Kjo është më e plot edhe kjo është më e mirë sepse do ta vrerë se e më pas ndikim të, të, të madh në zemrën tënde, që më shiu kënaqësi të madhe, ku më të shtu imani edhe ku më të pastru zemra. Mirë, çështja e fundit me këta për përmbyllum, që është qështja 5, pika 5 është se a ke përgadit planifikim se si do të angazhohësh me adhurim në gjatë mujtë e Ramazanit apo jo. Kjo dhe zërqa do thotë kjo planifikim, do thotë sa i qështë e ke ban jetë që ke me kanë njeri stabil edhe i vendost, edhe parimor edhe nuk i melshu pe fare në raport me Në adhurimet që i ne i krym në Ramazan për Allahun subhanahu wa ta'ala. Po dhe kështu do të jemi, pra do të jemi njerëz, njerëz dhe do të jemi serioz, do të jemi njerëz të vendost. Edhe me vendost që është tani, që kjo Ramazan me lejen Allahut nuk kom e kanë si Ramazan atjerë, kom e kanë ma i dalum, ma i veçant, në adhurimet tona, në gjerimin ton, dhe pra të mire që i krym. Pra që është tani vendost, bëne njetë që Kime me shfrizu Ramazanin që kanë maksimum. Caktoj e që tani një, një pjesë të Kur'anit, sa ki me lezu gjdo ditë, edhe nuk ja lejon vetit, vetit asesi me lezu ma pak se ajo. Bon, kështu njër, në vëzën këtë njërë bon kësi planifikime. Po ashtu edhe në raport me sadakën, Luftoje e vetën, hiq e lakmin, hiq e kopracin, mundohu me liru vlezër dorën, liron dorën gjatë Ramazanit, ndihmoj njërzve të ngratë, njërzve që s'kanë, Njëzën me borqe Paksoj e ushimin, paksoj e pijen Mundo do të thotë që me kanë tërësisht i angazhum në adhërim dhe gjëra që të afrojnë Drejtë Allahu Subhanahu wa ta'ala E ne vëzër këtu për ndalemi Duke e lutë Allahu Subhanahu wa ta'ala Që të në mundsoj me arrit muj në Ramazanit Mirë po jo vetëm kaqë A i qëfar është më rëndësishme, Elusim Allahun Subhanu wa ta'ala që të na mësojë që me shfrytzuar Ramazanin ashtu siç është më së dhe ashtu siç është i kënaqur me ne Allahu subhanahu wa ta'ala. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala ta at nashtoi diën e khairit, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajmain.